një ekspert i fushës të realizoj jo vetëm kostumin e parë real të Skënderbeut, të heroit ton kombëtar Gjergj Gjon Kastrioti, por mbi të gjitha dhe të ilirëve paraardhësve tanë. Ilirëve që i dhanë shëmbëltyr kontinentit ton, më në fund mund të kenë atë, si thua, kostumin e tyre tradicional, të shqyrtuar, të hartuar nga një njeri kompetent Arjan që kemi këtu pranë. Do na shpjegoj më tepër se si ka lindur kjo ide. Në Shqipëri nuk promovohet kjo si gjë. Domethënë, imazhi ynë i lashtësisë, si kemi qenë ne, e nuk e kemi, nuk e shohim dot. Kemi disa skulptura që nuk e përfaqësojnë drejtësisht ashtu siç është historikisht. Nëse deri sot kemi gjesdisur gjithë arkivat që nga Vatikani deri në Paris, që nga Vjena deri në Venecia, në Gjermani deri në Londër ishin para ca ditëve. Kjo që nuk na kishte shkuar në mendje ishte me të vërtetë të ndërtoni fizionominë e veshjes së një iliri të vërtetë. Por ajo që në bie në sy për tej vazhdimësisë son të ilirëve, kemi atë që do jetë një risi, në fund një portret të dimensioneve reale të heroit ton kombëtar Gjergj Gjon Kastrioti Skënderbeu, dhe kjo është një përkrenar e tij, por do arrim që kemi Arjani dhe veshjen e tij, tamam ashtu siç e kishte në atë kohë. E vërtet kjo? Unë e kam si projekt afatgjatë këtë gjë. Unë jam profesionist që punoj në skenografi dhe në art pamore, kështu që koha është e limituar për mua. Çështja është që këto ja kam propozuar edhe Muzeut Kombëtar, veshjen e ushtarit i lirë. Nuk kam pasur një përgjigje. Ne mund të realizojmë diçka dhe në fund rezultatin ja durojmë Muzeut Kombëtar.